Zoti Safet, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne dhe faleminderit që na pritët, sepse ka zhvillime, ka ngjarje të mëdha që ndodhin edhe në Shqipëri. Faleminderit shumë. Faleminderit për presën, kënaqësi që me ju e nderuave. Atëherë, unë të doja ta filloja në fakt para se të flasim për këtë, që sapo bëra një rezume, ndoshta pak më të gjatë se ç'duhet. Sot është një ditë e rëndësishme. Pikërisht nëse nuk gaboj para 4 vjetësh, është nënshkruar ajo që u quajt në atë kohë marrëveshja e Washingtonit. Abdullah Hoti ishte kryeministër dhe përfaqësonte Kosovën, ndërkohë që Vučić, Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, përfaqësonte Serbinë. Në të njëjtën kohë kur presidenti në atë kohë Hashim Thaçi për fat të keq detyrohet të kthehet dhe të mos marr pjesë në këtë takim në Washington, sepse thirret nga gjykata e Hagës. Ajo që dua t'ju pyes është, marrëveshja e Washingtonit, nëse do të ishte zbatuar ashtu siç u ra dakord para 4 vjetësh, për çfarë do të flisim tani? Pra ku do të ishte Kosova tani, por edhe Serbia, sepse është marrëveshja për të dyja vendet? E këni ba një pyetje, mjaftë interesante, një pyetje që për fat të keq në Kosovë panashkalohet dhe nuk diskutohet. Një po në qose bëhet një kronologji e të arriturave më të mëdha pas shpallës e pavarësisë, definitivisht marveshja për rastësim stabilizim në bashkimin e Europian dhe marveshja e Washingtonit besoj që kanë rëndësi multidimensionale. Në këtë drejtim besoj në qose analizohet marveshja e Washingtonit besoj që është një ndër marveshjet që në veti ka multidimensionalitet. Është rëndësisë pak kontestuar politike, është rëndësisë pak kontestuar gjë strategjike, një garancë e një zhvillimi ekonomik dhe social, një garancë e përshkrujtimit të procesi integruse dhe një garancë që e pozicionon Shtetet e Bashkuara të Amerikës në beogratjen më të pranishme. Duhet të kuptohet e vërteta që Kosovart duhet të adinë, sa më e madhe të jetë prezenca amerikane në Serbi, aq më e madhe do të jetë siguria në Kosovë, mi po besoj dëmet e bëra nga mos implementimi, nga refuzimi i pa kuptim të vërtet Kosovën e kanë pusë sot në këtë stadi ku jemi. Është vërtet që do të thotë nga marrëveshja e Washingtonit, përveç asaj peshës që është majtë në sallën ovale në praninë të presidentit Trump, në sallën ovale nga e cila është bisedu drejt për drejt me kryeministrin e Izraelit dhe ka qenë njohja e fundit e një shteti që e njeh Kosovën si shtet të pambarë dhe sovran, definitivisht diçka madhështore. Kemi mendu se diçka e tillë do të vazhdohet, por jo, humbjet e Kosovës nga mos realizimi apo mos zbatimi kësaj marrëveshje janë edhe politike, edhe ekonomike, edhe sociale, edhe integruese, dhe sikur një marrëveshje të tillë kishme u zbatu, nuk kishme qenë fitor vetëm për Kosovën dhe Serbinë, po për tërë Ballkanin perëndimor. Në qoftë si analizoni projektet e para-para, qoftë në infrastrukturë, qoftë në energjetik, qoftë në digitalizim, qoftë në edukim, definitivisht kanë qenë projekte të cilat i kanë dhënë një pamje apo kishin me i dhënë një pamje krejt tjetër Ballkanit perëndimor, mi po definitivisht lufta për pushtet është aq e rrezikshme sa që marrëveshje të tilla me rëndësi gjeostrategjike kthehen në pikën 0 dhe sot 4 vjet pas marrëveshjes së Washingtonit, Kosova është në masa apo në sankcion të Bashkimit Evropian, Kosova është në raporte enorm të këqija, qoftë në Bashkimin Evropian, qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ajo që është më shqetësues është fakti që si duket Serbia nuk duhet të bëjë me asgjë, sepse veprimet dhe vendimet në qeverinë e Kosovës janë ato që shumë më tepër i shkojnë në shtat të Serbisë sesa Kosovës. Prandaj besoj që është koha për reflektim, është koha kur nuk duhet gjithmonë prioritet të jetë lufta për pushtet, po të jetë për shtet dhe për interesat qytetarëve, që për fat të keq në Kosovë nuk është duke ndodhur. E kuptoj. Por nëse shikojmë edhe në rrjetet sociale ka vazhdimisht krahasime të tilla dhe bëhen, është shumë e natyrshme në fakt që të bëhen. Krahasohen investimet e huaja të mëdha direkte në Serbi dhe në Kosovë. Nëse do të shikojmë vetëm të fundit, do me thonë, pa i hyrë se çfarë ka ndodhur në 4 vitet e fundit, në Serbi, dy marveshje të mëdha. Për litiumin, me Gjermanin, shkon vetë kancelari Scholz, për një marveshje të tilë, ndërkohë që me Francën është blerja e avionve Rafael, që gjithashtu është një bëhet fjalë për një shumë të mëdha, do me thënë që shteti Serbis jep. Dhe ndërko, madje edhe Maqedonia e Veriut ka bërë sot një marveshje strategjike të rëndësishme me kompani Gjermane për të prodhuar bateri të litiumit në Maqedoninë e Veriut.
Shohim ndërkohë çfarë ka ndodhur në 4 vjet në Kosovë, cila firme madhe, cila korporate madhe erdhi, cila marrëveshje e madhe u bë për Kosovën, me Kosovën, për zhvillimin ekonomik të Kosovës, punësimin e qytetarëve dhe mbi të gjitha, marrëveshje të tilla ekonomike, ju e dini më mirë se sa unë, ngren pjacën, pra e bën një vend që të bëhet edhe nga ana politike, edhe nga ana diplomatike, tjetë edhe nga ana ushtarake të bëhet edhe më i rëndësishëm, pra të ketë një peshë më të madhe, që sigurisht do të jepte avantaj Kosovës edhe në bisedimet me Serbinë. Por kjo nuk ndodh. Pra, ajo që kemi në 4 vjet qeverisje, është eksaktësisht e kundërta, apo jo? Dhe këto në fund i vuan qytetari Kosovës. Ndoshta zoti Kurti vazhdon të bëj politikë dhe s'ndodh gjë, por qytetari Kosovës natyrisht i vuan, apo jo? Në rrën pari takoj një grupi të kosovarve që nuk i din gjitha, se në Kosovës i duket të gjitha i din dhe për atë jemi këtu ku jemi. Në të dytë dëjë dhe tentoj të mbledhë informacione sa e përket trendeve ekonomike në Ballkanin Perëndimor dhe beso një plak apo një kafshat që nuk përbijet në jetën time është kujshet të arriturat ekonomike dhe investim të huja në vendet rajonit. Ti thua është diku që sot në Serbi keni 110.000 qytetarë sërbë që punojnë në kompanitë gjermane është indikatori parë. Ti thua është diku që investimet amerikane në Serbi janë më tepër se 5 miliardë gjysë, është indikatori i dytë. Ti thua është diku që nga Turqia sot në Serbi kemi më tepër se 20.000 të punësuar në investimet direkte të Turqisë, është indikatori i dytë. Zoti Safet, ndjes, ju lutem, bajni mend këtu ku e lam, vetëm një minutë, kemi një zhvillim të minutës së fundit. Shkojmë me breaking dhe kthehemi pas. Një lajm i rënd, në fakt një krim i rënd ka ndodhur pikërisht në Durrës ku djali ka vrarë babain me pistoletë dhe më pas e ka hedhur në pus. Lajmet më të fundit, informacionet më saktë më të fundit që vijnë për këtë janë se sipas burimeve nga policia, ngjarja ka ndodhur 20 ditë më parë në fshatin Shënavlash të Durrësit, por është zbuluar vetëm sot. Në Shënavlash, një 62 vjeçar ka humbur kontaktet me familjen që nga 13 gushti ka shkuar djali i tij dhe ka kallëzuar në polici këtë fakt dhe sot është zbuluar se ai është vrarë pikërisht nga i biri, nga ai që ka kallëzuar zhduken në thonjza të Tatit. Fillimisht e ka qelluar me pistoletë, më pas e ka hedhur në pus. Është gjetur trupi dhe arma e krimit. Deri tani dihet ose në fakt dyshohet se e gjitha kjo tjetë bërë për çështje parash. I rikthehemi bisedës me zotin Safet Gërxhaliu, vazhdojmë të diskutojmë, zotin Safet, ju po bëni të krahasimin, pra investimet ekonomike në Serbi dhe mungesa e tyre e kundërta në Kosovë. Po, definitivisht i numërova vetëm 3 vende strategjike sa kanë investime në Serbi, të njëjtat janë në rikje Sipër në Maqedoni, ku sot vetëm në Maqedoni keni ndosha një kompani apo një supermarje e cila eksporton me te përse 2.360.000.000 euro, ndërsa eksporti vjetori Kosovës është 870.000.000 euro, edhe vende tjera po ashtu, dhe kur kërkesaj i shtot e fakti se sa kanë diplomaci ekonomike aktive, por edhe politike, definitivisht Kosova ka nevojë që tjetë e brengosur. Është vërtet që ne po hymë në një vit zgjedhor dhe tani do të manipulohet me statistika, mi po si duket qeveritarë kosovarë po e harrojnë një të vërtet, që indikatori më i mirë për të matur trende zhvillimore në një shtet është ajo që ka mendon qytetari dhe gjithmonë e kam thënë dhe po e përsëris, Kosovës nuk i duhet një rritje numerike, Kosovës i duhet një rritje ekonomike substanciale. Rritja numerike në Kosovë bazohet vetëm në një indikator, në konsum, dhe kur flitet për konsum, ju eksportoni parate gatshme dhe në vitin 2023 Kosova ka eksportu parate gatshme në vlerë prej 5.800.000.000 euro, dhe kur e rrit importin e madhrave nga jashtë, ju importoni inflacion të heshur që sot po e godit kosovarin dhe shoqin kosovare, këtë e dëshmon e diaspora e cila kur vjen dhe i shikon çmimet e produkteve edhe esenciale në Kosovë habitet. Dhe në anën tjetër, derisa na përdojmë politikë në Kosovë dhe miremi me politikë dhe çdo gjë është e politizuar, sot shtetet që kanë një aktivitet dhe një themi diplomaci aktive arrin marrëveshje të tilla, qoftë si Serbia, qoftë si Maqedonia, qoftë si Bosna, por edhe vende tjera, por jo edhe Kosova. Unë sot do të isha personi më i lumtur sikur ti numëroj vetëm 5 kompani të huaja, të cilat kanë investuar në Kosovë, të cilat nuk kanë kriju më shumë se 10-20 vendet punët, pa to nuk kanë ndodhë. Që ose ndëgjoni raporte qeveritare,
krenohen me investime kinse direkte duke bler diaspora pa të mshmëri, banesa, lokale edhe toka, një po problem teknologji moderne, edukim, trajnim, certifikim, nuk ka. Dhe po e shini sa është rëndësishme ekonomia dhe sot të thotë për kundra saj që Serbia i ka zhvillu 5 lufta, filluar nga Slovenia, Kroacia, Bosna, Kosova dhe sot do thotë me këtë qasje ton është shumë atë për duke u paracitur dhe duke u pranuar si viktim se sa një agresor që ka vra, ka djeg dhe ka shkatru. Dhe në anë tjetër, ne kemi pas mundësi që kemi lider. Paramendoni, kemi pas projekte për prodhim të energjisë elektrike e bazuar në sëngjel, të gjitha ato janë refuzu dhe jo që janë refuzu, dhe sot Kosova është embaru nga importi energjisë elektrike, po ne edhe sot paguajmë penale nga vendimet të tila në gjykatat të ndryshme të arbitrajit, si që është rasti me Counter Global. Prandaj, po tish mi gjeni gjallë, në siguri kishë me thanë që në Kosovë po ndodhë një bukuri që vret, një bukuri e cila vërtet po e ngulfat ardhmërin, dhe trendi më shqetësus është fakti që nga Kosova nuk po ikun vetëm qytetarë, nuk po ikun skamnorët, po ikun edhe familjarët, cilët a vërtet e kanë një stabilitet ekonomik, po mendojnë në të ardhmen me ndryshe, dhe nga Kosova po ikë edhe kapitali. Sot Kosovart më me finansi investojnë në Maqedoni, në Shqipëri, në Veçantin, Malzi, Sloveni dhe Evropë, por jo në Kosovë, dhe kjo duhet një breng që duhet të preokupoj institucionet tona, dhe në fund të fundit, si mund të kesh zhvillim ekonomik dhe investime apo investor të huaj, qose fjala e cila ka dominu më së shumti në vitet e fundit ka qenë do të ketë luftë, do të jemi të sulmuar, dialogu, lajçaku, Serbia, partneriteti, definitivisht janë të gjitha këto veprime të cilat Kosovën e kanë kthyer në një pikë kritike e cila do të jetë shumë e vështirë të rikuperohet, pa marrë parasysh cila qeveri dhe kush do të fitojë zgjedhjet. Është vërtet një situatë për mua shqetësuese dhe kur krejt këtë e lën anash dhe e shikoni çka u duke ndodhur në veri dhe ky konfrontim themi me faktorin ndërkombëtar vërtet e tregon një dëshmi që Kosovart janë jo falënderues. Në fund të fundit ne nuk do ta kishim këtë liri pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa NATO-n dhe pa shtetet mike evropiane dhe të ndodhi diçka e tillë është vërtet një mirim. Ta analizojmë vetëm Francën si Francë, i bëri dy marrëveshje strategjike, do të thotë e para Evropa në Serbinë sa të përfitimit, e dyta është Aeroplan. Mi po poharoni sa është e rëndësishëm një fakt, Kosova ka shumë politikanë, po asë një burë shtetas. Kjo Francë ka qenë dhe vitit 1990 dhe në vitit 1999, një Francë e cila i organizoj takimet e themelit të Republikës Kosovës, qëtë në Rambje, qëtë në Paris, një Francë e cila e bombardoj Serbinë, por e ke pas një lider, dhe kush është sot? E qartë, zoti Safet, mëse e qartë. Unë të falenderoj shumë që ishit me ne sot, edhe për të gjithë analizën tuaj, më vjen keq për kohën, do doja që të diskutonim edhe më shumë, por do të vazhdojmë të diskutojmë, sepse ndërkohë Kosova edhe ka hyrë tashmë në fushat zgjedhore, do t'jenë muaj shumë të zëshëm, le themi, deri më nëntë shkurt kur të mbahen zgjedhjet, që do të kemi kohë për të diskutuar ende edhe një numër çështjesh tjera. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit për ju dhe për shikuesit juaj. Faleminderit.